Мен брама ме склянко со ова, смисла тако ова ме сонте. Оште правда да си рандом на актата правда, не флёсен пар шандетен пор да мнюрат альтернативе та шаримен. Ксо е хере ме фокусуар тек нит кими детерджент вен организмин туа и тек мнюра идеале е лјарје са робаве. Цилат јан дъме че и мене тук е предорур шум детерджент пастриме на пар штапе, до тако птоне нга нутрицистија дhe биологија ти оля дости бафтио на студион тон на пјесане дюц, се всем пјесане пар ја кеми куштуар дисак kronikave nga kultura. Shohim bashkë çka shihni te kronikat sonte dhe kthehemi pas pak në studio. Si u gjend aktori Edi Kastrati në rolin e mekanikut të tankeve? Si përgatitet receta tamura japoneze? Në fillim të kësaj pas dite, do të shkojmë në Teatrin Kombëtar të Kosovës, ku pas pak do të jepet premiera e shfaqjes Muhamet Ali nga regjisori Naser Shartulli. Në Teatrin Kombëtar të Kosovës aktualisht është gazetare Shqipe Berisha, e cila do të na informojë më shumë për këtë shfaqje. Shqipe, mirëmbrëma. Na trego pak për shfaqjen sonte dhe besoj se do kesh edhe një intervistë lidhur me këtë shfaqje. Jemi këtu live. Okej, njëm zamin më nama, qësh je? Jemi live në Teatrin Kombëtar të Prishtinës. Sonte do të japet premiera e shfaqjes Muhamet Ali. Për me nga të regu gjithë qka rrëth kësoj shfaqjes, këto e kam edhe vetë regjisore, Naserin. Naser, mirë më nama, për shëndetje. Mirë më nama, falimderit që kanë jatë. Falimderit edhe për juve. Kam betë edhe pak minuta për me fillu shfaqja. Cilat janë emocionat? Emocione, si gjithmonë emocione që... Por janë sigurisht janë shumë pozitive dhe janë emocione që ndërlidhen gjithsesi me punën tonë, me shfaqen, me audiencën që do vi pas pak edhe me gjithë rrjedhën e kësaj mbrëmje që do ta kemi deri në përfundimin e shfaqjes, por unë jam i qetë, realisht jam i qetë se është bërë gjithë një punë dhe puna ta krijon në një mënyrë dhe sigurin, kështu që po shpresoj që do na ik, do lëvizim shumë mirë, do kemi komunikim me audiencën që kjo është parsore për ne gjithsesi dhe do ta shohim pastaj finalen se si do shkoj, por unë besoj dhe uroj që do kemi një komunikim mirë fillt me publikun dhe me juve si mediume që keni ardhur. Faleminderit shumë se vërtet po na jepni një ndjesi të veçantë. Puna jon pa ju nuk ka kuptim. Okej, zotri Naser, a mund është me nga të regu pak, shfaqja ka lume, Karamelja ka qenë dialog me s'dy personajëve, ndërsa kjo shfaqja është bëtë fjallë vetëm me një personaj, që ka saksish kush do tjetë protagonisë, si qëfar formatit do tjetë kjo shfaqja? Po, është interesant, po kjo është, si format është i njejtë, do manë është format kamertal, ose teatr i dhomës, që që do manë është dram interaktive. Në këtë rast me që është vetëm një aktor, do ketë komunikim, ose do ketë konflikt më shumë drejt përse drejti, ose tërthorazi me audiencën, dhe më thonë ajë në publik, do provoj që ta gjej vetë vetën, dhe anasjel dhe asë publiku që ta gjej vetë vetën e tyre të këj personaj. Ka momente që sigurisht që do ketë provokimi, por ato e në provokimi që sësë janë në kuadr të ides, në kuadr të shfaqës dhe besaj që do gjenë një loj koherencë, një loj mirë kuptimin ndërsil me audiencë, por nuk do ketë vetëm kaqë, do inkuadrohet ndërkohë në shfaqë dhe dikush tjetër nga publiku, do ledzoj diçka, do më thonë, është vërtet është tendencë dhe frymë me cilën unë tentaj me kriju një loj teatri ose një loj miniature teatrore, kështu që është gjithka autoriale, është tekstimi, është në regjitimë dhe është Ermal Sadiku, aji që e bartë peshen e kësaj drame sante, është aji vërtet, është aji që e bartë peshen e kostumit Muhamedit këtë rast, dhe është një ekipi tonë që ata nuk duken në skenë, por një ekip që kanë punu jash zakonisht të gjithë, duke njësë me kompozitorin Drinar Zymberi, pastaj Majlind Samadragja që e kanë pas asistent, jenë stafi teatrit komtar, stafi teknik që e kanë bo një pun të jash zakonisht me që u ju thëmë publikisht falimderit, pastaj kam edhe të tjere të agronë Blakqori që është një skenografi shumë me dizajnume, është një ndryqim që ka punu vetë Mërseli, është pjesë e teatrit komtar që ka dizajnu një ndryqim fantastik, është Dalma Dobra, janë Berat Lapashtica, Kudi Almerë Suodoli, Zake Prelvuka, Ria Haliti, janë një ekip gogja i madhë, të cilët jenë marë me pjesën, me pjesë tjera në përgjësit shfaqës, kështu që
të shohim se si do lëvizë, se si do pritët. Okej, a mund është pak më na informua, do tjetë regullt në repertoarin e teatrit kombëtar, apo do tjetë një shfaqje e cila do të thëjnë për komunat të ndryshme, por jo edhe vetëm, edhe jashtë Kosovës? Jo, nuk është projekti teatrit kombëtar, është projekti im i produksionit Tim Klapa. Ne na ka mundësu teatri me punu këtu me Boprova, që i falenderoj publikisht drejtorinë dhe gjithë teatrin, gjithë stafin i këtij objekti që është shtëpia jona kjo fundja, dhe premierën ato na kanë mundësu këtu, sigurisht janë ato ato marveshjet administrative që janë mes me edhe mes teatre, dhe një reprizë dhe ta kemi edhe njëse prap një të nko, në nashtë mundësu që ta kemi edhe një reprizë dhe pastaj do lëvizim, sigurisht do kemë tur në për Kosovë, do jemë në Shqipëri për disa dit, do kemë në Macedoni dhe do i hulumtojmë të festivalet në për rajon edhe në për botë. Faleminderit zotrina Ser, ju dëshirojmë suksese. Njëmë za një storje ma zgjerume do t'a sjell Adeja në orën e pasdites. Faleminderit. Faleminderit shumë shqipet, hanën një sjellim kronikën lidhur me këtë shfaqje, ndërsa ne nuk do të largohemi nga aktrimi, do t'ju sjellim kësaj here Edi Kastratin, aktorin Edi Kastrati, i cili kësaj here është në rolin e mekanikut të tankeve. Ky realisht nuk është një rol që i është dhënë atij nga ndonjë regjisor, por është një sfidë nga rubrika jonë Ndrimi i Profesioneve, dhe së bashku do ta shohim se si e menaxhoi ai këtë rol. Jeta e ti zhvillohet brenda këti gjigantit të hekurt, por a i ka një arsye pse ende fshihet në të. Shumë, një se keni armë. Une që shpesheni që shtu të pa vetën të rrezikun prej situatës politike që në ka ardhë në vënd, për të rona me dalë me tank të gjyshit, gjyshit ka pas ta karujt në podrum, për të rona me dalë me tank në punë. Pra, kjo është vendpunimi jam i ri, që tash kom ju kalzu qysh punoj, shka bëj, jam shumë mjeshtër i mirë. Hajde! Mjeshtër. Gumët e kom të fryne, po. Mena, kë punëtorë jemi, është punëtorë, është shumë djali zelëshëm, është ingushëm, po e ka i gabim, sot e ka ditë lindjen. I bën 22 vjeqe. Vishtë natës, ha? Natës, edhe ishte 2 ditës, që ato i dikon 31-2? Uri me mena, e gëzosh dit lindjet. Hajde ta shojmë që përbojmë me ta. Mirë shumë, ta shojmë që të përfundi shka ko. Qëtë vera? Po, dzoga pas ka hecë shpejt me të vëlla. Mirë shumë, mirë shumë, mirë shumë. Tash. Qëta në veshe lisha për para, këtë më konim poni madhë shumë, ne? Tashti e ullim. Ja bëjmë një diagnostifikim me kompjuter. Do më thonë, kuptohet. E kemi programin ma të fundit. Mena, atë që të bënja analizat pak shtikjerit. Do më thonë, e ki 3 herë në ditë për acetamol, në uspu. E ki 3 herë në ditë, 3 herë në ditë për acetamol. Jo, për acetamolin ja qëtë në kësi, në rezervuar. Kuj? Në uspu ja jep diklofenat. Diklofenat? Po. E ki 4 herë para bukës, diklofen. Se kuj hanë 4 herë në ditë bukë, diklofen. Puna parë që kjerë duhet mi këshyrë, ose vetura, makina, që shdoni, është antifrizi se temperaturat jenë shumë të ftofta. Bile pronë, qa që ftoft ke, u deshtë mi hekë se anët prej kuzhinës të mishtin frigorifer, mësë më ftoft, mësë më ngri. Antifriz kemi, di shka, a mërmena, a shak i bo mërë kështu i ki qitë antifrizin matë mirin. Du të ka herë me qitë edhe matë lirë pak, se shumë i ka për shpenzime. Matë mirin, a? U kry. Do me thonë, është pjesa e vojt tash. Qëtu është që kjo farë, tash vojnë për mi dit, a është i mirë, prekim. E prekim edhe, që, përshë, mjaltë, që. Që ta parë më në këtë zhlyëm, që fa. A di që farë ndjenje e mjeshtër lukit typë. Vojnë e pas ka shumë mirë. Tash e marrim, unë i thonë skateboard, po kjo ka një emër tjetër. E marrim skateboardin, prej mallit që kom prej gjyshit,
Çdo herë hi në autoblind gjyshit, në tank, sa i theke tank, kjo autoblind do pa i theke tank. Hi e këshyri që shosht, te kosht, ndohet, si mi pa gjyshin. Qërë, kja ku për... E pas ka një pak. Amar bej. Që ki me ndu lërë këti me këtë tank. Ama mena që të boj pësh pak. Bish tali moj pakës. Do më thonë... Oja, mirë shumë. Kjo është pikurrizi balenave. Këto a kina morë... Ndove si me limu gjyshin. Ta këshime dhe këtë pjesën tjetër. Që edhe kjo, ku ka bu pak. Sa mirë. Do më thonë... Omega 3 janë disa hapa. Mirë po jenë përpunun prej balenave, ata i marrim, mena i merë, shkon në ngresh i merë, i shkrim, edhe bojmë vetëm për tenkën e gjyshit. Këto i bojmë me vojtë pjeshtë, këto pjesë tjera. Ta shtashojmë shtu për fundi me skojmë i nej. Ku shomër kë këtu? Mena, ku shomër kë këtu, ku ka njoni që të poshë në gjumë? A, me së kë automekaniki, shpinë që aty e ka. Mirë shumë. Knoqira, nuk e keni ide në qëfar i reko. Ta marrim pak edhe ta përjetojmë. Nuk ka kësin djenje. Dhe më thonë, këtu i kemi pjesën e rypave. Edhe i marrim, e këqyrim cili i bjen. Ky ku ka i këputën e pas kalon mena këtu të këputën. Do më thonë që këtë do... Qështu matët... Do më thonë me gjyshit dhe keme me gjansit shpatlave. Edhe që këta dy tjertë... Jo që këj pari është... Ta shte... E bëjmë të... Spim sheli se pas kem punë edhe pak... Kjo një të mirë e ka se... Në qështyne nuk dhezë. Në mënë kjo nëse të lenë në vënd, kjo të lenë. A në loqë kur nuk lenë. Nuk ka kësi djali. Mirë shumë, tash. Mena, kalëzoj punëtorve. Dhe është vakti pauzës. Në të dalin, e të bënë shadojnë. Unë pehi qëto në tengë, pakës. Se i kam ato meditimet e mija. Unë meditojnë tengë. Do më tonë tash hiune. Këtu e kam pushimin. Tam bima një sultjash. Merrem me dy lukë, dashë, hajmë bashkë. Hajmë. Pre aktrimit i kthehemi muzikës, flasim për këngën më të re nga Dua Lipa dhe Martin Greggs, e cila këngë quhet Scared to be Lonely, kënga që u lancua sot dhe mori me njerë zemrat e shqiptarve ku doane në banë botës. Më shumë informacione për këngën në sjellë Gintjona Qerimi. Hands on each other, couldn't stand to be far apart. Shumë adhurues të saj, së dhe filluan ditë me këngë më të re të këngëtarës kosovare Dua Lipa. Scared to be Lonely është titulli i projektit më të ri të Lipës, në bashkëpunimi DJ-n holandez Martin Garrix. Ky i fundit e kishte punuar jo shumë kohë më parë këtë këngë, ku e kishte lëshuar një nga shfaqjet e tij, por ja që vendosi ta përpunonte atë duke bashkëpunuar me vokalin unik të Duas. Scared to be Lonely është një zhandër future bass, ku teksti u punuan nga këngëautori Giorgio Twinfort dhe producentë të tjerë. Kësaj këngë ju bashkan gjithë një videoklip 4 minutësh ku paraqiten në disa skena të nxehta. Klikimet nuk po ndalen
vetëm në orët e para të lansimit. Kjo këngë arritur më shumë se 453.000 klikime, e kjo numër pritet të rritet. Martin Garrix nuk është hera e parë që bashkëpunon me një këngëtare shqiptare. Verën e kaluar, ai së bashku me Bebe Rexhën realizuan këngën In the Name of Love. In the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? Pashtu edhe për Dua Lipën, kjo nuk është bashkëpunimi i parë, pasi që në nëntorin e vitit të kaluar, realizuan këngën No Lie me këngëtarin Sean Paul, e cila ka arritur më shumë se 20 milion klikime në kanalin YouTube. Që lan pas, ishte mjaft i suksesshëm për Dua Lipën, e cila përmbylli vitin 2016 duke pranuar një çmim nga European Border Breakers Award si artistja më e mirë në zhvillim për vitin 2017. Këtu nuk dalin sukseset. Dua krahas këngëtares Adele dhe PJ Harvey është nominuar në kategorinë e artistës më të mirë britanike. Dhe ka marrë nominim për kategorinë e artistit më të mirë debutues në VO5 and MA Awards 2017. Unë jam shumë e nderuar që jam nominuar për dy kategoritë si Best New Artist dhe Best British Female. Jam fan se të gjithë artistëve që në një mënyrë apo një tjetër i kundërshtoj. Është me të vërtetë emocionuese për mua të di që njerëzit janë duke dëgjuar dhe më konsiderojnë në një ligë me këta artist, veçanërisht me Adele. Është koha për reklama, ne rikthehemi në studio vetëm pas pak, do ta kemi në studio Diola Dosti Baftiun, me cilën flasim për mënyrat ideale për larjen e rrobave dhe efektet negative të detergjentëve në shëndetin tonë. Qëndroni me ne, rikthehemi pas pak. E me zbashku edhe njëherë, pjesën e dytë ja kushtojmë shtëpisë dhe pastrimit të shtëpisë si dhe ndikimit të detergjenteve në organizmin tonë. Për gjitha efektet e tyre, na flet Diola Dosti Baftiu, që vetë është në studio. Mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta. Faleminderit shumë që je këtu. Po flasim për pastrimin, për detergjentet, për obsesionin që kemi pastruar. Kemi pastruar edhe këndej. Ajo ka shumë detergjente në shtëpinë së cilit prej nesh, Lemon Market, mos flasim. Po duhet që për çdo gjë kemi detergjent, për televizorin ka detergjent veçantë, për ekranin e laptopit, për plakat, për parketin, për çdo gjë. Edhe në të vërtetë nuk di dhe nga t'ja nisësh edhe për efektet anësore që këta detergjent faktikisht lënë në organizmin tonë. Në radhë të parë, duke qenë se neve përdorim një mori të këtyre detergjentëve, do të thotë që jemi në një fazë ku më shumë kimikate ka shtëpia jonë se sa mjedisi jashtëm, kështu që pjesa e parë që preket sigurisht që është ajo pjesë që ka kontakt direkt ose kontakt drejt për drejt, sepse aq më tepër kur trajtohet, kur hidhet ujë nxehtë, nxirren ato avuj toksik të cilat mbushin shtëpinë, është lëkura ajo që preket e para. Ky organ i cili dhe e veçanta e këtyre kimikateve është që penetrojnë ose futen shumë shpejt në sistemin e qarkullimit të gjakut. Pastaj mund të kemi për shembull skuqje të lëkurës, mund të kemi irritim të syve, pastaj janë mushkërit ato që vuajnë nga inhalimi i këtyre kimikateve. Sigurisht që këto dëmtime mund të prekin edhe zemrën, mund të prekin mëlçin, veshkën, mund të prekin edhe sistemin nervor, ndërkohë që studimet të fundit na tregojnë që pikërisht sasia e lartë të këtyre kimikateve që ne fusim brenda organizmit ton mund të jetë përgjegjëse edhe për infertilitetin ose pa aftësinë për të lënë pastardhës si tek meshkujt ashtu edhe tek femrat. Ndërkohë kemi edhe një mori studimesh të bëra nga Universiteti i Washingtonit, të cilat lidhin edhe defektet në lindje pikërisht me përmbajtjen e lartë të këtyre kimikateve. Lupusi, astma, alergjitë, skleroza multiple janë disa lloje, disa
disa shembuj të smundjeve të cilën lidhen pikërisht me këto problematika. Një studim 15 vjeçari ishte shumë interesant, na tregonte dhe thoshte që femrat të cilat punojnë në shtëpi, sepse kuptohet një femër kur rrin në shtëpi do pastrojë më shumë sepse nuk ka obligime jashtë shtëpisë dhe kjo femër i rritet risku për kancer me 54%, krahasuar me femrat të cilat pjesën më të madhe të kohës e kanë jashtë. Kështu që kjo do jetë një arsye më shumë se femrat do kërkojnë që të punojnë tashti jashtë shtëpisë, por që mund të bëjmë edhe zvendësime natyrale sigurisht. Nuk duhet të trembemi. Përmendëm shumë lloje, kemi secili në shtëpinë tonë shumë lloje, si ti dallojmë cilat janë më të rrezikshme, si të bëhemi blerë të mençur, edhe ta dimë çka jemi duke blerë, që mos ta dëmtojmë po kaq shumë shëndetin tonë. Patjetër, kontakti i parë për shembull me një produkt, sidomos në rastin e detergjentëve, është që e mira e firmave të ndryshme ose kompanive të ndryshme që i prodhojnë këta detergjent, është që vendosin etiketën dhe kryesisht qoftë edhe në tregjetona, i shikojmë ato etiketa që lexojnë si danger, e thonë që është rrezik, ose poison, domethënë që është helmues. Është mirë që këto lloje të detergjentëve ti evitojmë. Mirë, po në anën tjetër kemi edhe raste kur nuk na i tregojnë këto kimikate, po këto nocione. Kështu që është mirë që neve të kontrollojmë se mos kemi përmbajtje të klorit, të amoniakut dhe të zbardhuesit. Sidomos klori dhe amoniaku janë ndër më të rrezikshmit. Duke qenë se ne përdorim disa prej tyre për të njëjtën, për shembull për të pastruar banjon, kemi antibakterial, kemi zbardhues, kemi aromatizues. Një detergjent mund të ketë klorin, detergjenti tjetër mund të ketë amoniakun dhe formojnë komponime të kloramin që realisht këto janë gaze toksike. Kemi pastaj, nëse shohim tek pjesa e përbërësve, sepse çështja është t'i ndërgjegjësojmë ata që na dëgjojnë që të bëjnë klientë të zgjuar dhe t'i kontrollojnë vetë. Është një shkurtim si DEA edhe TEA. Dietanolamin dhe trietanolamin është emërtimi kimik, por realisht këto janë komponime të cilat sidomos ku lidhen me nitratet mund të formojnë nitrozaminet dhe nitrozaminet tashmë njihen botërisht që kanë efekte kancerogjene. Pastaj në për shumë detergjent kemi të famshme, qoftë edhe në parfume apo në krema të ndryshëm, kemi fragrance që fshihet, realisht është një lloj, është një koktejl me mbi 100 kimikate që fshihen pas fragrance dhe studimet më të fundit na tregojnë që 1/3 e këtyre përbërësve, të këtyre kimikateve që fshihen në logon fragrance, janë toksine sigurt. Por këto jo vetëm që mund të kenë efekte kancerogjene, por mund të kenë efekte edhe në çrregullimet hormonale, kryesisht të estrogjenit. Dhe ne vedim që kur kemi disbalanca të estrogjenit, mund të kemi një risk më të lartë kundrejt ekspozimit të kancerit në gjinë tek femrat. Kush janë personat më të rrezikuar? Nuk është vetëm ai që bën pastrimin në shtëpi apo jo, vazhdo t'i përthithim edhe personat të tjertë cilët nuk janë marë me pastrimin pasojat, natyrisht kontakti direkt është më i rrezikshëm, po vazhdon efekti që ndroj, për shembull nëse kemi pastruar pluhurin me një detergjent, vazhdon efekti që ndroj gjatë tërë ditës. Sidomos nëse nuk kemi ajrosje, zakonisht këto banjot për shembull në të shumtën e rasteve tani kot e fundit po bëhen vetëm me sistem ajrosje, por nuk ka një dritare. Është mirë që gjatë pastrimit, që lëndohet dhomë që ta pastrojmë, do të ishte mirë që ta hapen dritaret. Nëse zgjedhim që ti përdorim këtë detergjent, do të ishte mirë që dritaret të hapen, ose sidomos fëmijët që janë më të rrezikuar, edhe gratë shtazana në mënyrë absolute nuk i kisha rekomanduar që të pastrojnë me detergjent, aq më tepër me detergjent të fortë. Një studim shokues do kisha thënë ishte bërë në rastin e një femre që kishte lindur një fëmijë me një defekt gjatë lindjes dhe kur kishin analizuar kordonin umbilikal në mënyrë të çuditshme kishin gjetur të njëjtat kimikate që gjendeshin edhe në detergjentet që ajo pastronte në shtëpi. Që do thotë që gratë shtatzana në mënyrë kategorike, nuk po them që duhet ta pastrojnë shtëpinë, por të paktën duhet të përdorin ato forma natyrale të pastrimit të shtëpisë. Do të përmendim më pas. Ndërkohë edhe moshat e treta absolutisht janë të rrezikuarit, sepse kanë edhe një imunitet të kompromentuar, kanë një imunitet më të dobësuar. Por mbi të gjitha, personat që kanë probleme me mushkëri, me astëm, me alergji, në mënyrë kategorike nuk duhet të merren me këtë pjesë. Aq më tepër kur flasim për detergjent që kanë një mori të kimikateve në ta.
A kemi në treg edhe produkte cilve logon e mbajnë si bio, sa duhet ju besojmë këtyre detergjenteve që e përmbajnë një logo të tillë? Faktikisht, kjo çështja e terminologjia e naturalitetit tashmë është natyruar, le të themi kështu, sepse kompanitë ndryshme thjesht e vendosin një logo për të pasur një shifje të një produkti. Por, përgjithsisht, të paktën këto që kam parë në Kosovë, po ashtu edhe në Shqipëri, këto linjat e Green Light, domethënë linja e gjelbërt, kryesisht janë të mira, janë të sigurta, por më e sigurta fare do të ishin në qoftë se nën logon bio, do të thoshte që janë no petroleum, pa petroleum, sepse zakonisht këto kimikate janë petrokimikate, janë kimikate si derivate të naftës dhe të benzinës, pra duhet të jetë no petroleum, pa petroleum dhe pa fosfor. Do të ishte mënyra më e mirë ose le të themi që do të ishte një produkt shumë herë më i sigurt. Ndërkohë që në anën tjetër kemi disa detergjent të cilat lexojmë me efekt koroziv, do me thënë me efekt gërues. Edhe ato janë më të sigurta se sa këto të tjera që i përmëndëm me ato kimikatet pak më lartë. Pra, le të zjedhim këto format të cilat në një farë mënyre nuk nga dëmtojnë aj shumë, nuk nga kryojnë aj shumë pasoja negative, sa që nga kryojnë ato kimikate që tashmë janë të vërtetuara që lën efekte ansore në organismin tonë. E të gjithë i përdurim, por janë disa persona cilët janë të obsesionuar me pastrim, shumicën e kohës e mendojnë pastrimin dhe vetëm se vizdoj me detime, që të pastrojnë sa ma shumë, janë shumë atë rezikuar, besoj. Pa tjetër që janë më të rezikuar, dhe tani më kujtove një kanal televizivi huaj, është një mision që i përcjell disa individ që janë të fiksuar pas pasërtis, dhe disa tjere që nuk e vrasin më të për pasërtin dhe shkojnë takojnë njëri tjetërin. Realisht, kjo obsesioni për pastrim mund të kthehet edhe në një sëmundje psikologjike. Kështu që sigurisht që janë më të rezikuar, por gjithmonë është mirë të gjejmë një lloj balance. Jo të jemi ai shumë të fiksuar pas pastrimit, sepse të kemi diçka parasysh. Neve, organizmi jonë përmban mikrobioma humane, që do thotë ka baktere. Do më thënë, ne vetëm goja jonë, të mendoshi vetëm si përfaqa e gojës, nëse do të numërojmë numrin e baktereve, ka më shumë baktere se sa krejt njerëzimin gjithë botën. Do me thënë, është e kote të pretendojmë që 100% do t'i largojmë këto baktere. Sigurisht është mirë të largojmë baktere të rezikshme, por që ashtu si që kanë jetuar edhe gjyshet tona në kohën më herët, nuk i kanë pasur detergjentët, por me disa forma shumë të thjeshta, i kanë pasur qarqafët e bardhë, i kanë pasur higjienën në nivel, dhe që kanë pasur një jetë shumë të shëndetshme. Kështu që ky obsesioni është mirë që të largohet. Do të flasim për rrobat, pikërisht prej fillimit e lajmërua që do të përmendim edhe luarjen e rrobave, tek rrobat ndalem edhe tek detergjenti, po edhe temperatura që duhet t'i luajmë. Shumë studime po tregojnë që luarja e rrobave në 30 dhe në 40 gradë realisht nuk ka ndonjë efekt dhe bakteriet mbijetojnë për këto gradë Celsius. Çka të bëjmë edhe me detergjentin edhe me temperaturën për bakteriet? Bakteriet mbijetojnë sepse zakonisht ato mbi 40 gradë fillojnë të shkatrohen. Edhe pse temperatura më e sigurt është 100 gradë Celsius. Jo më kohë më përpara i kanë nxjerrë nëpër kazan të mbushur me ujë të nxehtë, një gjysmë sapuni e kanë futur dhe çarçafët kanë qenë nxizë, domethënë rrobat kanë qenë të pastra. Tjetra është për pa kaluar te rrobat do ndaloja pak edhe tek makineria e larjes, sepse nëse do të shohim atë kazanin e lavatriçes, nuk shihet me sy të lirë realisht, por që përmban mbi 100 milion baktere. Dhe të paktën një herë në muaj është mirë që të bëjmë një pastrim të saj. Thjesht duke e ndezur me temperaturë 100 gradë, duke i hedhur detergjentin dhe në këtë formë pastrohet. Ndërkohë, për pjesën e baktereve, rrobat tona përmbajnë shumë baktere. Jo vetëm baktere realisht, po ka edhe këto jashtëshitjet e parazitve, të cilët sigurisht është mirë që të largohen. Escherichia coli, stafilokoku, salmonella, janë disa lloje që gjenden në rroba. Dhe sigurisht që duhet të lahen, se për pak dhe shtash të konsumohen, se një duke folur për ushqime bashkimisht, mbi 20 gradë Celsius. Të bardhat, pa tjetër, 100 gradë duhet tjetë temperatura që përdoret. Sigurisht në qofë se ne vendosim që të përdorim edhe zbardhues edhe aromatizues, pa tjetër që ato aromatizuese dhe ato substanca ngjelen edhe në rrobat tona, edhe në momentin që neve i veshim. Kështu që është më mirë që të zgjedhim formën më të mirë të mundshme duke përdorur vetëm një detergjent dhe ndërkohë si zbutës ose si aromatizues t'ja lëmë në dorë natyrës. Çka të shtojmë për shembull në lavatriçe?
Po në qofë se për shumë duham që të lajmë këto rrobat e bardha, zakonisht rrobat e bebeve dhe rrobat e bardha asë njerë nuk duhet të përzijen me tjera dhe nuk duhen larë në 100 gradë Celsius. Ne zakonisht i fusim 90 gradë Celsius edhe i lëmë, por në fakt 100 gradë Celsius është temperatura më e sigurt për të shkatruar, po themi 90% të baktereve. Soda e bukës dhe të na hynë të shumë në punë, njihet për efektet e saj dhe antimikrobiale, por edhe për efektet zbarduse që ajo ka. Kështu që në një larje të lavatrisës të shtojmë për shumë një gjusë më gote, me sot të bukës dhe të isë shumë mirë. Ndërko, në qofë se kemi të bëjmë me robat e leshta, me robat që janë më të ashpra, zakonisht neve përdorim zbutës të ndryshëm, por në këtë formën të përdorim uthullën e mollës. Uthulla e mollës përveç efekteve të saj ka edhe efektin zbutës. Ne e shohim kur i lajmë për shembull flokët me ose i shplajmë me uthull të mollës ka rolin e një balsami ose kondicioneri që i zbut. Kështu që edhe në këtë rast mund të përdorim uthullën e mollës. Ndërkohë për shembull për të larë të nxjerrës, sepse zakonisht ajo pjesa fundore të nxjerrëve merr një ngjyrë të errët. Soda e bukës dhe kripa janë dy komponentë që mund t'i bëjmë së bashku dhe me një copë të thatë ose me pjesën e ashpër të sfungjerit t'i fërkojmë shumë mirë. Sfungjeri është një vatër bakteresh, faktikisht, dhe është e rekomandueshme për të pasur një higjienë maksimale dhe të enve, gjatë pastrimit të tyre, është mirë që 1 minutë dhe i në 2 minuta të futet në mikroval. Pra, të shkatrohet një pjesë e mirë e këtyre bakterve dhe të ndrohet sfingjeri të paktën një herë në 2 javë. Qarë zamecime tjera mund të bëjmë në shtëpit? Tjetër kemi përveç sodës të bukës, uthon e mollës, kripa, lëngu i limonit. Ku kemi për shumë në tapet, në bje njolla e verës, që është një ndër njollat më të vështira për të hequr, atër është mirë që të përdoret kripa, sepse kripa e dim që edhe në organizëm përthithuin e tepërt, kështu që në këtë formë do të ndihmojnë edhe për të përthithur njollën e madhe të verës. Kur jemi për shumë të klarja e enve, ata të cilët janë shumë të fiksuar pas përzjedhjes naturale të tyre, më herët nuk kanë pasur detergjent, me qëfar i kanë larë enët? I kanë larë vetëm me sapun dhe me ujtë nëzhe. Do më thënë, temperatura është shumë e nevojshme. Në qofë se i lajmë enët, mund të përdojmë dhe detergjentët më të mirë të mundshëm, por në qofë se i lajmë temperaturë të ullët, efekti nuk do tjeti njëjtë. Pra, është mirë që temperatura e lartë, të lajmë enët në temperaturë të lartë, por me një sapun. Në qofë se dikur sapun do... Sapun duash? Po, sapun duash, po më e mirë afarë sapun organik. Sot kemi sapun handmade, që janë të bëra me dorë, dhe thjesht i lajmë në këtë formë. Pastaj, kur nëse duam që të ketë akoma më shumë efekt zbardhues, peroksidi hidrogeni të shumë i mirë. Për të pasur një efekt zbardhues, një filxhan i vogël, nëse e hedhin në larje, do të ishte shumë mirë. Me gjitha të, ka disa studime që thonë që nuk duhet përzirë me sodën e bukës, apo me kripën, sepse mund të le efekte gryese, sepse është shumë i fort, ka një efekt shumë të fort, kështu që është mirë që kur ta përdorim detergentin, atyre mund të hedhim ose sodën e bukës, ose uthullën e mollës, ose peroksidin e hidrogenit. Kuptohet që nuk mund të zvëncoj 100%. Pastrimi WC-s, për shembull, pastrimi banjos, do të ishte shumë mirë që të bëhej me sodën e bukës dhe me uthullën e mollës. Janë komponime të jashtëzakonshme. Qoftë për pastrimin e parketeve, qoftë për larjen e pllakave, për larjen e lavamanit. Personalisht në shtëpinë time gjendem vetëm 2 detergjent. E para është Fairy, me cilën lahen enët. Bëra një reklam, ndoshta të paautorizuar kërkoj ndjesë. Dhe në anën tjetër është një detergjent i cili shërben thjesht për larjen e rrobave. Kështu që të gjitha pjesët e tjera për efekt zbutës, zbardhues, unë i shtoj. I përdorni krejt këto, po që i përmenda. Usullën e mollës, limonin, lëngun e limonit, sodën, do t'ju dalin ndihmë dhe nuk do t'ja u bëjnë dëmin e madh, cilën ju bëjnë detergjentet në organizmin tuaj. Faleminderit shumë Diola, jemi pas 2 javësh, besoj që shikuesit mund të kontaktohen në faqen tënde. Po, në Mësimet e Diolës në Facebook. Mirupafshim herën tjetër. Kënaqësi. Kemi reklama, rikthehemi pas pak me pjesën e kurioziteteve, qëndroni me ne. Me mi bashkë edhe një herë, është pjesa e videove nga Bota, cilat i filloj me një pajistje për matjen e energjisë elektrike në qka. Prapë një kazu kuriositetit. Prapë e kërë punë në qka, prapë se prapë sështë, së dina në qka.
Sateki është një kompani që zakonisht bën për shembull maca të rrymës, inventor ndryshëm. Tash çka ka bën këtë rast se ka bën një farë tash pothuajse çdo pajisje matë e ka mbushur, e ka USB Type-C, është e Google-it. Është shumë e mirë, përdorë për gjithë shka. Për një ona pi probleme ma të mëdhaja që është, jo vetëm të kjo pajisje, për të gjitha pajisje, të është dëmtohet bateria, për shumë nëse vendim e adapterim e cilën bëdo me mush është për shumë për jep më shumë voltaj. Që ka bënd tash, është se kjo është një matësë. PPM vendoset njerë përshësin këtë rast në këtë laptop dhe pastaj kabën që dëmë për një me më shti e shtenë vendë që më shti në kompjuter direkt e shtenë në këtë pajisje dhe të regonës të është duke te kalu ato përshka këse me pas një pajisje si kjo që kemi onë është përshallë një MacBook ose një MacBook Pro kështu nga 1500 euro rrëth asaj edhe është e mira asaj që e kjesë e është mundet përshallë një adapter i kjesë mundet me dëmtu baterin. Jo që vështë kushtan shumë shtrajt, po mundë është më smetë vërejt, mundë vetëm e ta dopsu baterin. Kështë që ka shumë efekte negative, dhe si do mësë kohet fundit i shuajmë telefonat, telefonave konstant janë ndrojnë bursët, aja dhe me dëmtu shumë baterin, aja mundë me shkaktu edhe me u djeg bateria, a me marë flak, në rast ka shumë verzionet se qka mundë të me ndohë. Kjo e matë të tregon se nëse duhet të apërdorësh apo jo. Kështë që mundën me përdorë këta për shumë shqitore ndryshme të sëllat kanë shesin adaptive, me provu njera është gjithë shka funksionale, ose ti nëse kënë shpesh shumë pajisi për tujë, se gjithë për neve, se cilë një familje kanë ka një telefon, apo në një laptop, se cilë i kemi plët. E, për kështu në këtë formë, mundër shumë me këshyr, a më të më dëmë të dëmtu edhe ma ndjen me pagu domin pajisjen tonë elektrike. E po, unë e shoh për telefonit, zakonisht të regon se sot për sa ku mundet me mush telefonin. Edhe din ka njerë me të kazu slow charging, për bje mushet ka dalë ose diçka tjetër, gjitha këto e damtojnë baterinë, kështë që është mirë me pas. Me pas, këtë pajisje me siguri mundet me gje online, nuk e ti në Kosovë, po në shtetet tjera. Mundet, edhe të na fundu. Edhe të na buvim shumë gjera online. Po. Shkojmë të dyta? E të dyta, Rings, kur kënë qema i vogër, ka që njën një pitë filmave ma të frekshëm. O, zëtë! Jënë shashtris, atë në ashtë. Alo, nuk po mujë me besu pëse jënë freksu për e këti filmi. E, po ka dojnë për televizorë, dhe e kipatë në shvezë e televizorë, në këtë dhe mos po dojnë për televizorë. Por, realisht është një periullë, në duke të jetës, se cilit që këqyr film a horror, tash mu nuk mujë me shiku një film horror, se nuk e marë seriosisht. Kemi njërën për kolegë atë. Po, edhe ende i vazhdojmë, të një gjerët në duket me i shiku. Ta rahujsh me Danin. Danin ke papritur aty, me ekranin tonë. Rings, pra ka me dalë film i ri, i Ringsit. A, po që kam bëhe, kam bëhe një prank. Pi bjen, kam bëhe i garë me pletë njerët. Kanë shku në një shqitore, kam vendohet një farë platforme, ku hinë një personi që duke, sigur se. Persona që kam po filmin, shumë keq. A, ta është, ma mirë, ta shikojmë kështë që ta here. It's one of our newer models. You're seeing a trailer, it's playing in regular 1080p right now. I'm going to switch it to 4K, which is the new technology. What's the biggest difference that you see? It like enhanced more. Very vivid. It almost looks realistic, right? Yeah. Yeah, I have to grab a different remote. So we'll be right back and then we'll do that one, okay? Sure. Oh my god, Adrian. Oh my god! Oh! What do you think about the picture quality? She looks like she's gonna jump out. She looks like she's gonna jump out? What definition? Like she's right there. Like she's right there? Yeah. I mean, why? I'm just gonna touch it. Oh, wow! No, chill! Oh my god! Oh my god! Hey! No! No! It's brighter. Quality, depth. Hey! Oh my god! Oh!
Çfarë shpendurie. Mjeti ka qenë një rast i ngjashëm në ashensor e realizume një kamerë në fshehtë të tillë, edhe kjo çmenduri për personat që kanë parë filmin, sidomos edhe për ata që nuk e dinë se çka është fjala, ndoshta nuk është aq shokuese sa për ata që e dinë. Apo kjo çka është në këtë rast e kanë bërë tamam çu është kuptuar, tamam derbi televizorit, apo në këtë rast është derbi televizorit, apo mundet me nxon kështu pa pritmas, andaj edhe friksohesh. Do të jetë gjatë 2017-s? Po, 2017-s do të lansohet nëse zgavoj në mars. Kështu që kushdo që ka pëlqyer filmin mund të mos më këshillë, ka ka edhe atë mundësi, patjetër. Veç bërujnë si më bë më këshillë del mani për televizorit si në këtë rast. Si në këtë rast. Kom të tjetra. E është një rekord botëror. Zakonisht për shkak në skiatorë të bojnë stila quhet njëra prej tyre që është e famshme quhet double backflip. Double backflip është për bën dy herë mosiu mrapa. E këtë herë është realizuar në snowmobile. Që është shumë vështirë më realizu, për shkak se është ka pjeshën e madhe të bjetë me një në tokë. Që që shumë e momenti tash, ku po fillon për në lisët, e kemi për pjatë kondë, dhe që përshon një herë një syrë, pasta në tjetër. E rëziku këto është që më është, lajnë, kërë që më vëllë. Shumë. Që rapëshe? Jo, e pjesë edhe është hera 2 që realizu, hera parë që realizu diçka e tjilë. Në këtë rast, si stash, është shumë vështirë më realizu diçka tjetër, për shkak se të shohim edhe momentin në fund se çka ndodhi, për shkak se merr një shpejtësi të madhe, edhe mundet definitivisht mundet të shku shumë lart. Po pas së prapë snowmobile ka pesh shumë të rëndë. Edhe në një të ngjitur mundesh edhe me pritur ndonjë aksident fatal, kështu që shumë të provonë shpejt. Sa më të provonë shpejt, kështu që shpejt se domas mos më provo. Po sa më këshire, po që ki pas ka pështu të sëtë. Pas ka pështu edhe sëtë, edhe kësa herë ka pështu. Nështë. Qëkom të tjetra? Edhe për fundi kemi 15 librarit më cool për qënë, është më interesante, ka për pletë veneve të botës që janë edhe si lokali, po edhe librari të ndryshme, të cilat janë përmbledhur në disa fotografi. Kështu që kjo është vetëm si artikull, në ka qenë për ndo një person në vesantivë, që ka librari shënë dhe qënë, dhe qërë sa mira, pobre. Njëna për gjana që kërë e pashë ma kujtaj është për shumë njëna për skenave që më bëllqenë është Harry Potter, është qështu kur shkanë me një farë librarie që ata i blejnë libra që i kam për shkollë, është qështu është një farë librarie lezëzishme e bashkë. Se e para, që e pa. Bashkë si... O, dhe kjo është për fëmijë. Për fëmijë. Ka rastet ashtë ku janë plet librari forma ndryshme, në disa e më përshamë ku ka pas është njëra për iso, që përshamë kjo që sa mire, ku... Realisht, janë biblioteka, apo jo? Po, ka biblioteka, libraria, të kombinume. Të kombinuar ati. Apo, qëra be, e sa mire. Se e bukur së tjetra. Apo, një shumita për i këtëre ka të ashtë dhe format ndryshme, përshamë ki njëra për i këtëre ashtë përshamë që mundësh më ushtri, mundësh me pushu, një të kodë me ledzu, ka përshamë si kjo, në këtë form. Ka për i tërë edhe që janë përshamë hapsina ndryshme, si kurse ma herë që e patëm, që janë që shrydzume për më shëndru në biblioteka. Edhe kafene përshamë, ishte njëra tjetra, edhe kafene edhe librari. Kështë që ka forma ndryshme kjo është në Venedik, taman tematikën e stetit e kanë futa. Kjo është në Buenos Aires, është një salë operës që kanë bejt pa u shrydzu dhe shëndru një biblioteka, që sa mirë shfar ide. E kanë këthy një ambient që... Po, bashkë, ka mujtë më këthy një ambient, i Leonën Anash, ka mujtë më këthy në një Rënoj, për shumë. Ashtu një bërë, e kjo në Tokja, pëshë, ta amantë, si apë nësë kanë qefë dhe vanët vogla, kanë qefë me hiqë, mundësh më shtëri që aty, edhe një të ngohë me lezu. Edhe, posti, për shumë, relax. Kusho ka klastrofobik, mos e provon shumë. Mos shkone ti kjo të tjera, pas shumë opcione, për së cilë, ende ka opcione. Ka shumë fotografi, po në që të në me ima të tajash me i këshirë, më në rëmi në faqën e orës pasdites në Facebook, e keni të gjitha fotografit. Falim dhe rëgjë, kënë të kanë shumë. Gjithashtë të njëmës. Po i këtë e mire cjetës të kësoj jove, me cilën edhe të da mbyllim emisionin, kësoj here kemi Tamura Japoneze, përgatitjen e saj, shohem në këtë kronikë, cila dhe mbyll pas ditën, derit hëna në unjuro e një vikend, kënë shumë, mirë mbeqë. Recetën e kësa jave, sot do të realizohem në peshk, këtu jemi bashk me Ledin. Ledi, përshëndetje. Përshëndetje. Cila është receta e kësa jave? Receta ditë për sot është levrek i prerë trangë. Cilët janë përbërësit? Përbërësit janë kajka leca, gjithë të dafin, domatini, gjallë, kripi, perë. Fytim ishtë marim levreku.
e presim tranç, si që tam. Marim gjarbyrën, shtojmë tigan. Pas i gjarbi po merë valë, preshku t'i shtojmë kryp. E kalojmë në mjellë. Preshku e kalojmë në mjellë në dy anët. Në dy anët. Pas taj? Më pas, e shtojmë në tigan. Pas i kërës kushur një, kra e kërë në kraun tjetër. Kërko që ajo po merë valë. Pastrojmë ka e kalec, është një procedur interesante dhe e bukur. Dërko e kontrolojmë peshku. Vërtën parë, po. Dhe konjak, konjak gatim. Pasi e kemi shuar, i shtojmë edhe ujë. Dërko që kjo pozije, meremi në pjesën tjetër. Në këtë mbështjelim kargalecët. Në pëse në këtë formë? Sepse kargaleci gjithmonë në qofë se zien shumë, u mbet prishet forma, u mbet shia. I kontrolloj mirë dhe më pashë se i shtojmë. Tek peshku. Dhe të dhe shtojmë edhe kohën në tyre. I shtojmë piperi në zi. Kjo është një recetë domosdoshme në shumë vende ndërkombëtare të Evropës. Bësh një recetë e shijshme veçanë për ata të cilët e provojnë këtë recetë. Në qoftë se ta shikojnë, do ta marrin me frikë, do thonë shumë gatim i gjatë e ndërlikuar. Po në qoftë se ta provojnë, është shumë interesante dhe e shijshme. Bësh një gatim që shumë njerëz mendojnë se që nga emri tampure japoneze është një gatim i jashtëm, po është shumë e vërtet kjo, sepse një peshk i cili të pritet tranç të gatuhet në shumë mënyra, në erëzat të ndryshme, sepse s'kem baruar akoma të t'ishtojmë edhe erëzat të tjera, është diçka shumë e veçantë dhe e shijshme. Pasi ka marrë valë, i shtojmë edhe salcën e sojës, cilë nuk e kemi përmendur deri tani, po. Ndërkohë që kemi destigani, thekim edhe bukën. Vendosim në anë tjetër. Po. Shtojmë edhe majdanozë. Pasi ka kaluar një procedurë zjerje, karkaleca ti e ishim nga zjerë. Ky 3 minuta para nxjerrjes përfundimit të produktit, i shtojmë edhe erëzën gjethe dafi. Piperin të zi i kokët. Dhe po thuaj se procedura është gati 2-3 minuta. Po, pasi kanë kaluar 6 minuta dhe procedurat janë gjitha gati, e servirim në pjatë. Forma e peshkut të trapë të një fond. Shtojmë edhe majdanozin. Kjo ishte receta e ditës restoranti në peshk, e cila i quhet tampura japoneze, ose peshk levrek i prerë në tranxha, me domatini, karkalec dhe erëzat të ndryshme.